Mirë mbrëma, është akuzuar se ka kryuar levizën socialiste për integrim. Ka shtiru i njërë metën drejt në nga partia socialiste. Më vonë është akuzuar nga kunështarë tjerë se ka dimuar Sali një bërishën me sëndajë ma dhe dhe të pasakë në 2011 vjetë. Pasare se Edi Ramës Bushtet është akuzuar nga Sali Berisha, se është një më i afert madje dhe tutorje e Ramës. Më vonë është akuzuar edhe për tentativën e ndarës kufirin Kosovë, madje dhe, dhe duke ndryshuar në bjemrin në Stanishic. Sot përseptohet se si njëri u më afre di Ramës dhe që mund të di zhvillimet apo qëfar e pretë në Ramës dhe qëfar e pretë opositën. Sot të do t'i marrë një intervjist të rallë për t'a pytur për gjithë shka dhe mbi gjithë shka duke qenë se ka qenë afre shvëndimeve, në tjetë në njërëzit më t'akuzuar për gjithës e si më të dëgjuar sepse pretendohet se ka shumë informacion. Êshtë Batën Hadjiu. Batën Mirbrama. Mirbrama që. Falendroj që prandove këtë intervjist, këtë refim dhe të themur fakt. Pytja ime e parë është pse baton Stanishic? Pse ju akuzon të Sali dhe përveç akuzave politika, po afërsistua e mësë të në rama, që në faksur ka filluar në vitën 2019, kur flitë për darë në Kosovës, a e ka takuar në njëherë baton Hagiu Stanishic? Po, e pra kam, ta, kam takuar. Pra ta që nuk e din, ishë shefin e shërbimit sekret sërë në kone e Milo Shqeviqit. Po, e kam takuar në vitën 1997, dhe është Në të vërtet se kam dakuar, po kemi bërë dialog, dhe është një prej takimeve ma më bërëslonë se politike, dhe uh, matë gudzimshme, dhe është një prej mbureve të mija matë të dha në jetën time. E kemi takuar në vitin 1997, pa. shefin e shërbimit sekret e Slobodan Milosevic. Pa. Dhe vetëm pas një viti, për dy vjetër eshtë, besoj ka drejtuar masakën dhe Shqiptarëve të Kosovës. Si e takuat, ose qëfa ju lidhë ju më të që u takuat me të? Nasni, as nuk e kam njohur më heret dhe as nuk e kam takuar kurma. Ka qenë një takim, ku nuk kam qenë vetëm, po me qenë se unë jam personi publik i kohës, tash të tjerët, o ka, kanë vdekur o, dhe naturisht që tash akuzat bje mbi mu, por është takimi... Um, i cili realisht uh, ka ndodhë mas demonstratave të vitin 1997, ka qërë një takim për luftën dhe pacën. Uh, ne, kur kemi shkuar në takimi, kemi propozuar se qëfar duhet tjetë e ardhëmja Kosovës, a i Ne kush, kush ishtë takimet takimit? Po, mendoj që emra tjerët të cëtët kanë vdek, nuk ka kuptim të i përmendit. Po, është më mirë përmendit e nërma, se sa tjepit të i përshqype se këni qenë vetëm ju në takimit. Ja, nuk, dhe me thonë, kanë qenë, unë e kam qenë, po themi një riu i cili më pak ka fola ty, por në momente me gudzim shumë, ata që dëshirojnë, taletzojnë, se qëfar ka pas aty, unë e kam dhonë dëshmin në hagë para Slobodan Milo Shmiqit. Takimi është në Kosovë? Urdo po takimi është në Kosovë, pa. Si uftuan ju? me qëfar stans? Jo, fa, jo, fa, jo, stavis. nuk, nuk, uh, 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 nuk jemi ftuar, kjo është uh, qëndrimi ka qenë që një delegacion i Kosovës të takohet me grupin që përzjedh kushe njerëzit ma tafërt Miloševiqit, për të dhënë fjallin se qëfar duam ne dhe qëfar duam ata. Ne atëherë në vitin 1997 kemi ngërkuar Republikën e pavarët Kosovës mërënda Uh, Jugoslavisë, një republikë e që la pasta i jepet mundësia që të ikët nga, pra e dinim që duke qenë mali zi ba, dhe tjetë shumë e fhtirë shkëputja dhe pavarësia Kosovës dhe dorën zemën dërgjumtarët atëherë nuk flestin fare për e Kosovës, dhe më thana përveç Ibrahim Rugoves i cili e ka pasë retorikën. Dhe takimi me të ka qenë e kemi kërkuar këto, është dokument zyrtar, realisht, dhe ai, pojë për këthej, a i ka thënë që nëse ju kërkoni këto, zotrinë e shkojmë në luft, dhe pasaj përgjigja ka qenë nëse uh, ju mendoni se dhe a i përmendi përët parë, dhe më thënë atë uh, planin u shterak për atë kojë, për 24 orë mund që largojmë nga Kosova, dhe pasaj përgjigja ishte ka zotë mi zotë, por ishte në gjuën sërbëokrate, dhe unë besoj që bashkësia nërgëmtare nuk do të lejon edhe njëherë një gjenocid si në Bosni. Dhe aj në fund të takimit tha, rrëth Miloševiqit ka shumë nacionalist, besoj që uh, do tjeni ata të cilët Dovuni shumë, dhe unë nga këta kemi përshkoj me kokë dhimbje, para që se sa një Miloševiqin dhe njerëzit avrti, kjo dhe më thonë shkumjen në luft. Nga më njështë si poja e përshkoj një zotë e a gjyru, duke si kur shumë human Stanisic, nuk ishte kujfajtori, po njerëzit e kimin, fort, ishte zdi, jo, një, jo, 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 a fare human, po a kishte ardhë për... Për dhe, për, dhe mesajnë e ti. Për dhe mesajnë e ti. Në fund tha, do vini të atakoni Miloševiqin, tam, jo, në nësë një mnjërë. Kejt që kem për të thënë, thuja këtë që ju tham juve, dhe është një prej, për ata që nuk e din. Realisht, në Kosovë kanë jetuar në 200.000 sërbë, dhe Prishtina ka pas 25.000. Dhe në ne i kemi njofër sërbet ne kemi ditur që ata janë tafër me pushtetin, punojnë për pushtetin, punojnë për Sërbin, dhe kur as njerës kanë punuar për Kosovën. Dhe kemi një oftur, kemi jetuar, bashketuar me ta afer, por kemi qenë të kujdeshëm. Dhe takimi me njeriun matë të forë të asaj kohë, është ka qenë bërshkak se aj ka pas një rol të jashtë shumë në Bosnje, Dhe a i ka liruar, sa një ka liruar uh, pëngjet uh, ose pëngjet u shtarake atër të zërën arabë amerikanë dhe... Êshtë gjallë, sa një Po, me, me sa di une, a i është në hagë, është në burgë? është në burgë, po. Uh, nga, nga e takim, me këto qëfar për më thoni, vetëm ju dhe sa qi qi një qiqi një gjallë? Qi qi? uh, jo, janë dhe besoja ato të truprohe që kanë qenë... Uh, Palaserve pala serbe, për asy se ne kemi shkuar aty dhe besoj që të tre njerës të... Jo, është dhe njeri që është gjallë, pa jo është takuar veçant nga ne, për asy se ne e kemi pas një farë mandati për shku për të bisedu, për të me, me matë ma pulsin, si që thua e dhe qëndrimi jonë ka qenë mëj më burnorik, po themi kështu, mëj gudzim shmi, i kohës. Në gjë ë... të tuaj pas viteve, pas, pas që pas zhvillimit të viteve në e pra një vit pas u të takuat në të, dhe pas asaj se që farë në dhënë Kosovë, së ta një për ju, është një kriminella po së shkri? Naturisht. Në vetëm për, për të reguar, edhe pse ajo është larguar nga posti ti në vitin 98, men 6 mui, po theme, mas takimit, për asy se grupi nacionalist uh, rrëth uh, gruas e Miloševiqit, ka qenë qen me i fort, uh, dhe në të ko, në uh, vonë kemi mësuar gjatë gjukimit në hagë, kur i kam ledzuar dosjet për të balafaquar me Milosevicin, se ajë ka qenë uh, njëri i afert me shefin uh, evropian të CIA-së, dhe, por me gjitha të, uh, nga më njëna se si ka udhequr beretat e kuqe dhe gjelbërta, mendoj që është një prej njerëzve të cilët ka pas një grup të pamëshirë shumë në ndërtim në krimi. Por, mos harroni, që në... Ju po thoni se stane që ishte lidur me cia? Dokumenti zyrtar, thot që po. Dokumenti zyrtar në hakë që është. Parasyse kur është, kur kemi ledzuar dokumentacionin, kur gjatë kohë sa... Uh, kemi uh, dëshmuar kunder Miloševiqit, uh, ka dalë që a ka pas bashkëpunim me ta, po kjo nuk e di... Po, stani që gjështë në burgë, sot? Po, stani që gjështë në burgë... E po, një të kuptoni se cia të përdojrë dhe në fund të shetë? Natyrshëm. Po, u nuk më intereson ajo pjesë. Më intereson pjesë asë qëfarë që ndërimi kam pason. Pra, po, linje të kuptoj që të cia është mund të përdojrë dhe në fund nuk të mbron të shetë. Uh, nga ajo që kam paon, ata m, e kanë kan mbrojtur. E kanë mbrojtur? E kanë mbrojtur në gjukatën e halës e kanë mbrojtur. Për ndryshe, për ndryshe a i do denoj si kur të gjithë tjerët me, min, me mbi 20 vjetë burë. Zotë e Gjiu në mos ka bo intervista e parë që ka dhënë për një gazetarë, jo për një gazetarë që për një gazetarë, e presidentit Serb që i zorë vendin slobë dhe në që të Koshtunica ka që një intervista dhënë për ju? Ö, për unë nëse e keni për Koshtonicën, Po, intervista e parë që është dhënë, kemi qenë unë dhe në Biqena dhe kurse intervista e dytë me të diqin është um, unë dhe Arman Shkullaku. Po flasë për këtë të, të koshënicës, sepse ishte intervista e parë e presidentit post Milosevic dhe ishte me interes të madhë. Gjëndo shqiptarë dhe shqiptarë e Kosovës dhe Shqipërisë dhe pyshte, dhe... po temë shqiptarë që nuk është shumë informuar, për pak nejvë dhe thoshte, takot me shefin e shërbimit sekret të Miloševiqit. Merë dhe intervjisi në partë të presidentit pas Miloševiqit. Pse ka që zëmërgjërë sërbet në baton haqjion, në takime dhe një intervjista? Zakonisht, njerëzit kur dojnë me dhanë intervjist, zgjedhin matë mirin. Dekord. Në të shumë. Në zgjedhin matë mirin. Unë dyshoj që në provisionin tim kam konkurent. Dhe, dhe po e shikove interv... e fevzio dhe shkullako dhe gushat e gjithë janë poshtë. Po vlasin për një periud uh, kër unë kam qenë në kulmin e, e, e gastaris, dhe unë nuk di se kën ka nuk kam bëjë intervjis në atë ko, dhe lufta uh, realisht të jep mundësi të jash zakonshme. Ate që profesioni në kohë pa po që nuk mund të jep. Lufta është ajo që të bëndë ngudzim shumë, të bënd profesionist, të konë shumë njerës, i, i pamëshirëshem në faktin duke përdor fakte, ose e kene i varion tjetër, nëse nuk dënë me shtru profesionin tëndë, atë rikë dhe shkonë bësh uh, maron pizza dikun për. Më shumë se sa takimi me stani shqyqë, kam i dhejnë që më shumë kosë do t'japë kjo që sa po thatë, që jeni edhe më mirë se fevziu si gazetarë. Nuk thashun në... Më të mjetë? Jo, jo, nuk thashu në nuk përzjedhe. Unë e bëj gazetari uh, që 32 vjetë dhe se ka ndru profesionin në njëherë. Dhe mendoj që atë që kanë mbën në profesion, sidomos të me gazetën e shkryuar dhe kohën ditore në egzil, që është si e rallë, do me thonë nuk kanë ndohën në histori të gazetaris që të ndërtohet një gazetari në egzilë, që është botuar në Tiran dhe në Shkup, në momentin kur bombardimet dhe lufta ka qenë dhe e kemi mbajtur populatën në kampe duke i dhënë informacion shpres dhe natyrshme dhe shpërdo gazeta në se cilën se cilën um, po themi qadr ose ombrellë tyre ku kanë jetuar. Një një takuar me Stanishic, ke intervistuar të njësën, ke investuar presidentin Tadic. Je një takuar edhe me Lavrov. A mund pësot baton haqju? A kënë takuar ndo një herë ndo një shef shërbimit sekret për dhe a kënë intervistuar ndo një president për endimor? E para, kur po flasim për një shef të shërbimit, po flasim si kur uh, spion i rrugës. Po flasim për njeriun po flasim për për njeri unë që vendos për jetat e njerëzve, ose për politikat e njerëzve. Nuk e kemi takuar një spodi, dikush që e mban veshin të dera. Po flasim që kemi e kam takuar, ose kemi takuar një njeri që kemi shkembyrë mëndime dhe nuk kemi pajtuar dhe fjalia më e rëndë që ka qenë kur jemi njësur, Zotni, miru pafshim në luftë. Dhe Zotni, miru pafshim në luftë nuk i thua tas kuj tjetër përvesh një kundërshtarit malë. Dhe tash... Për faktin që jeta ime publike është ndoshta ekspozume përshkak të luftës, përshkak të postluftës, përshkak Kosovës, përshkak të prezencës në nërkumtara atje, përshkak të takimeve të shumëta, përshkak të misi se kam pas me gazetar, këta njerës e cilët përfatsojnë armicinë këtë mëzmet, qëfar është Lavrovic, qëfar është Kushtin Kostunica, qëfar është Tadici, qëfar është Sani naturisht se ekspozimi të tyre në opinion publik të tregon një farë far keqkuptimi. Pra li që këll lidhe s'ka me keqkuptim. Unë mendoj që për të gjitha takimet edhe intervistat në uh, burëm dhe ato jenë të shkryra dhe asgjë nuk ka sekrete. Amo asgjë. gjë, dhe më thënë, jeta ime është ekspozu publikut uh, në uh, form milimetrike. Dhe për faktin që është në form milimetrike, nuk ka sekrete kur gjotë baton a gjivë. janë në kokat e njerëzve. Dhe nuk meren me përmbajtin e asaj që farë unë e kam thënë, që farë qëndrimi kam pasë, gudzimin tem, por meren realisht uh, këto përdore në momentin të aktura, varsisht se me kë jem afer. Do shta përshka për këtë fuqis fjallës time, do shta përshka këtë shkronja të mija, do dhe pse jam i daluar si njeri i cili kam qëndrim caktuar në momente të caktuar. Dhe qëndrimi dë bën armiq. Kjo, kjo është fakt. A për tjetë është Kjo është kjera tretë që më thuë për Lavrovit. Thu ishte ishte uh, konkrete. Lavrovit, jo, për të thëmë po, për Lavrovit. Po. Lavrovit është akcident. Dhe më thënë, dhe një koridor, kur unë e shkoj në për të parcielur uh, shkurin e Zotit Edi Rama në, në Mosk, dhe pastaj për të bërë intervjisen me Zotin Sokol Bala, uh, intervjiste cila është publike, publike uh, është një fotografi formale, dhe cilën asë nuk kam pas dëshirë të fotografohem, ka qenë një njeri tjetër që thotë, hajde të fotografohem me, me Lavrovi. Dhe ka që është, nuk është asë, Zotit Rama, së është më rëndësi. Dhe është e habiqme që opinioni publik nga katër ju zjedhë dhe mjë. Më zjedhë dhe mu. Dhe kjo, dhe më thënë, nuk e quj më dasha këtësi. Po, e quj frik. Dasha këtësia është diçka tjetër. Friga ndaj një njeri që ka gudzim publik është përdoret edhe duke e gjetur një fotografi ku shkputen të gjithë përveç une me, me Lavrovën, një aksident 30 sekonda dhe bëhet si kur ka do një nami malët. Dhe kjo është, dhe me thonë... Të ishte vetëm kjo me Lavrovën, sigurisht nuk mund të ngjiste. Po cila ishte ajo tjetëra? Po është edhe e, për publiku, për gjithmonë, Po jo, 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 edhe për, për ty, edhe për ty. E, jë, jë për Se mone. edhe ti e një prej atyre të cilët i ke kontribu shpesh herë kësaj me dashakitësi. Po s'ka lidhe, unë e, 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 e respektoj opinionin publik. Vetëm informuar dhe po ju pyet se po ti isha kontribues nuk marr sqarimin. Jo jo, dhe, per, e qart, po unë jam këtu për e qartë. Po vetëm për për të sqaruar publikun. Ju jeni gazetar profesionist. Po ti ishit dash, dashakësi nga ana ime, unë nuk e kërkoj sqarimin. Le dashakësin dhe mali po në rregull isha aty. Okay. Okej. Po kur kërkoj sqarimin bie dashakësi. Në se cilin tani kur them që okay kjo e lavroj, po nëse njerëzit janë të gatshëm të besohet fabula ndaj e lidhem me këtë. Tekst tani shiq, Koshin Nica, Tadic... Ke bërë ndo njerë, po Fevzo ka bërë me Gjindjicin, Fevzo të tjeret ka bërë me Koshtunicin, tjeret ka bërë me Tadicin, tjeret ka bërë me Jovanovicin, ka bërë me Sheshelin. E qartë, po pëse, po pëse... ju pjusë, por... Fevzo është dhe nga ta që ka dy të revisa në të të nko, edhe me... Jo, jo, mos të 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 Stanisic, Koshnica, Tadic, Lavrov, keni intervistuar në një lider të huaj për endimor, apo keni takuar në një shef shërbimi sekret për endimor? Kur njetë, kur as njëherë me dijen time, kur as njëherë nuk me është prezentuar në njëherë një shef i shërbimit, apo dikush që ka punuar për spionaj. herë kam pas dhe me thanë takime, njëherë kur më kanë marë në bisedi informative, Dhe kjo, uh, kjo me... me po intervjiste me president nga, nga përendimi, këni pas? Plot. A, këni pas? Dhe të thonë, nuk ka dikush që egziston në jetën publike të... Shqipërisë dhe Kosovës. Jo, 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 Shqipërisë dhe Kosovës. Të, ju, ju, të, dhe Kosovë, të viteve në djeta, që unë nuk ka marrë në intervjiste. Vetëm Clinton nuk ka marrë. Dhe të thonë... Presidente Amerikan i merë andibetja. Ato e ka andibetja, <laughs> dhe të thonë, kur ka vizita. Por... Uh, po flasim për për dikun në uh, 156 intervista gjatë kohës time se jam gazetar. Dhe nga këto intervista, cilë do veqonit? Uh, nga intervistat do veqonit Robertsonin, do veqonit Solanën, do veqonit Gjimishin, do veqonit Vedrinin, do vetë të shoja nuk dije pëtash për saj, saj nje publiku uh, Karl Bilkin dhe dhe djetra Zotë Zotja Gjev, këni pas raport dhe njojë më të gjithë lidret politikë kosovarë nga 90-a e këtej Ibrahim Rugova Hashim Tachi Besoj dhe Albin Kurti, po marë tre, tre kryesore cilin do zhjithnit për drejtuos të Kosovës në këtë situatë. Ibrahim Rëgovën, Hashim Thachin, apo Albin Kurti. Në këtë situatë që farë sot? Po. Dëmë thamë në... Por raport me ndërkomtarët besoj në Ibrahim Rëgovën. Do të galoni ma lehtë këtë gjë që kemi sotë në raport me Serbin dhe është dërvjelësin në takimeve, Hashim Thaci. është dërvjelësin dhe po ka dëshme i më për gjithë shka se? Jo, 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 jo. Hashim Thaci kur ka qeni i gatshëm për dhënë asë gjë. Uh, to Kosovare të 2019. Më dhe, dhe flasim flasim. Rasin, pa, pa, do dhe dhe flasim nëse mjep rasin, do flasim edhe për, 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 për atë, por ajo që unë mund të them që lideri cili do të përbala i fort në këtë momentu është Ashim Placi. Por zhjidhën e problemin në mëndër do të kishte Ibrahim Rugova për asyse uh, lideri ose leadershipi që fara ka qenë Ibrahim Rugova me gjithë dopsi që ka pasë për rrëth. Me gjithë menajimin qeverisët që ka pasë të dobet raportin me të drejten e ka pas në jashtë zakonisht të, të fort. Gjatë jetës tu e si gazetar, sa ka qenë gjallë Ibrahim Rogova nga 90-a dhejnë në 2006-në që ka drituar Kosovën, de facto, i pjesë mjetë edhe dhe juro. A ka ndëshuar ndonjë moment batun haqju se Ibrahim Rogova është kastar? Uh, po. Keni ndëshuar? Uh, jo, nuk kam ndëshuar, se unë, në fjallën të rati nuk e përdori, Pra shu se uh, fjale atë rëthi është, dhe më thanë, uh, fjallor i fundit, ose streja fundit e, e, e horrave nëse mund të quim ashtu se fjallat të ratëti nuk përdore të qëlet. Pa u analizu situata, pa u pashe ku dimenzionin politik, presionin e tjera tjera. Por, në momenti kur ka shkuar në Beograd dhe ka në konferencë për shtypë, momentin kur uh, ka flajtë të Miloševiqi, ose në shtëpine e ti, ka qenë moment të rënditës për mua, dhe kam pas një qëndrim, publik për këtë punë. Po. Dhe fjallia ime atëherë ka qenë se, po, uh, liderit janë privilegjuar se zhjithën nga populli, liderit janë ata cilët i shiojnë privilegjet, i shiojnë taksat tona, por do të dinë që në moment caktura të vështërsive, ti kene dhe, edhe të dinë cilën edhe kur kanë uh, mundimet e veta. Një situat tragike atë hershme, kur ka qenë një kitë uh, ka qeni kidnapuar gjithashtu edhe Alija Izetbegovic gjatë luftës, por si i Ibrahim Rogovës dhe sjela e Alia Izet Bekoviqin ka qenë të kundurët. Për uh, njëra tjetër, në dhe pse uh, dhimbja fmive, familia Peng, të regon për një heroizm të Ibrahim Rogovës. Të, që, të qëndrosh me popullin në në një moment saktuar në luft, ka qenë gudzimi malë. Ajo që pastaj bëhet e është i kjene Itali. Kjo ka qenë më rëndë se sa së sa shkurja të Miloshevici. Por i keni të ali për klimen që ishtë në Kosovë, jetat ishte pasim gurë dhe qenja që një Kosovë nuk eshte një mund Ajo është presidenti vendit, nuk ka jetë si kur, kër pse jeta ime nuk ka qenë euh, euh, rëzikuar edhe gjithë 2 milion njerës. Dhe nëse përfatsu ik, ikë, para mendoje se si janë tjerë dhe... Por ti të rezikuar nga Serbë dhe ti të rezikuar nga Kosova, nga, nga, nga kundështarët politikë Kosovë në të gjëratë ndryshme së të tjaqë. Er, Kush ka qeni ja, ja, e rezikuar nga kundështarët politikë? Po pas lemit Kosovës i të gjëratë nuk rinte jo, në, në Itali se se dhe, i friksoj u shtërisim ja, në shërgjë. Ja, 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 A ty kështë e hyllë ato? Për flasim, për flasim për ike në Itali gjatë kohës e bombardime. Që ka, qen, uh, ka qenë rëzikë. Uh, por, kjo nuk e arshtu tonikë. Gjithësësi, për këtë mendim që keni pas për rrugove në atë ko? Më vonë, keni pas moment të reflektimi për të thënë që unë zetoha po së, apo gabova jo në dajë brejnë rrugove? Jo, s'njëherë, për asy se ka qenë veprim konkret. Nuk kam, unë, njerëzit nuk i mati me këtë kohët, se ajo është takur me Milosevicin disa herë. Po që ka i thot në takim? Kjo është të rëndësishme. Edhe unë jam takuar Po, po e shikove intervjistat dhe po e shikove transkriptin e takimit me që e kemi pas ne me me Stanishicin ose me Koshtunicin ose me Tadicin, atëherë unë respektoj qëndrimin, një takimin, se na nuk takohemi me miq kafe, por me armiq takohemi për të sharuar gjërat, ose për të pajtuar ose mos pajtuar për ajo që na vjen. Por veç se gjatë kohës i brejmë rëgova ishtë Penk, si që ta dhe ju në shtëpjnë e Slobodaj Miloševiqi, prast një rast, ajë nuk tha paramedjeve se Slobodaj Miloševiqi është një djallë mirë. Në të kundërt, në kohën kur Kosova është eqiruar, Hashim Thaci është president, NATO është Kosovë, Hashim Thaci drejtoj, zëdëndësi të Miloševiqi, i cili s'ka kërkura kur fali për krimit e luftës, i cili pretendon se Kosova është akuma pjesë Kushe të Miloševiqi, kë president aktual. E... Është i i po është zëdhës i popullit të Serbisë. Pa, pa tjetër, pa tjetër. Pa. Por uh, Vucic, i cili ka të gjitha këto mbi shpin, tha që pa që e një marë tenk, pa që e një presion për e ti, pasi NATO... Nuk krason të sitata. Tha që shprejë se kjo është një djali mirë, nuk është djali problematik. Nuk krason të sitata. Jo, jam të randën. Nuk krason kras të, të sitata. Para, kemi të bëjmë me një proces tjetër. Një i cili për cilin po, po flisni, e ka drejtuar pushkën kunder tyre kunder serve dhe ka lëftuar deri me 12 qërshor një që në të në. Po këto si edhe ndaj vëqicit gjdo kushtë në ndaj vëqicit. Mësë më shpenduar jo, që e këtë në të të themi, vëdëm, vëdëm të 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 Lideret Kosovarë. Dhe të gjupë, për... Lideret Kosovarë, vetëm... vetëm dhe, Rogovaj ka bërë të deklarata i marë për në shpinim Milošević. të tha që nuk janë deklarate në kushtë e këtë një marë. Jë përta shushtë jashtë kontekstit për cilën për përmendit për në dy arsye. E para, mas 12 qërëshorit, kemi të bëjmë me një proces të pavarësimit Kosovës. Dhe gjatë kësaj periude, kemi pas disa lider. Ka qenë Midloševiqi dhe një pik, pas taj <tjus> Gjengjici, Koshtunica, Tadici, dhe pas taj vjen Dacici dhe vjen se fundi Vucici. Vucic. Daqiqe dhe Vucici gjatë kësaj për ju dhe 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 vjeqare kanë qenë në heshtje për asyse bashkësia ndërgomtare i ka konsideruar si fajtoret kryesor për gjenocidin Bosnë dhe në Kosovë. Dhe për faktin se ata kanë marë pjesë direkt në ndërtimin e rëfimit për luftën dhe gjenocidin, ata kanë qenë në një farmnyre të marginalizuar dhe në një moment kur i vitojnë se bashku zjedhet. Dhe, na përflasin po për vitin 2011-2012, dhe konteksti politik është kajsisht dishkat tjetër, se aty kanë filluar negociatat për, kur Kosova ka qene përvarë, ti nuk mund t'i bindesh serbet se cilin njeri do t'as gjedhësh. Ose, por, nese... Por komplimentet ndaj një krimineli, si vëqqic, mund t'i kursesh, sepse je presidenti Kosovës i e komi që ke më shumë për i regjimi ti. Ose, pastaj, mund të stuar që këj njëri nuk është i pjesë i regjimi të Slobodan Milosevic. Po të tëm, Kështë... po e shikove, gjuhën e ashtë në faqë. Akord? I rrë, po e shikove. Po flasë për shumë, se pastaj moment, pasaj, dim, pasaj, do ka në të këve Vetëm, deri në momentin kur të tuar natë problematik gajsë. Gjuha e ti ka qenë e ashpër. E ka qujtur kriminell e ka quajtur që njerit Miloševiq, që ka bo gjenocit në Bosnje, që ka bo gjenocit në Kosovë, që ka ullheqër fushatën, ka qenë zëdën si ti, epitetet për Vucicin kanë qenë të gjitha uh, më të rëndë. Kërë në një moment të po, dialogimit po, kur vendoset the, the, the për statusin, the, the kur vendoset për statusin, kur vendoset ja për statusin, pragmatizmi, dë më thënë, e fitën betejen daj një gjuhë e cila mund të mos të azjedhë problemin. Unë nuk e di se qëfar ka thënë keq Hashim Thaqin gjatë gjithë periudhe dialogimin. I ka provuar të gjitha me Sërbin. Por, mos harroni që Hashim Thaqin... I ka provuar gjitha me Sërbin. A ka dështuar me Sërbin? A ka dështuar... Nëse dikush nuk ka dështuar është Hashim Thaci si mund të themi që ka dështuar se kjo është. Shikojni në 99, dokumenti Kumanoves edhe i Rambojes, thot demilitarizimin e uqëkës. Io jo që nuk është demilitarizuar uqëkëja, por u ndrua në forcë të më kësë. Kës. Dhe beteja me Johnson, me Clark dhe me Solanin, ka qenë edhe me Robertson, ka qenë betej për gjdo shkrojmë dhe aj i ka ruajtur luftetarët e vetë në trupat e mbrojtës Kosovës. Dhe e ka bërë transformimin e trupat e mbrojtës Kosovës në forcën e sigurisë Kosovës. Dhe pastaj, Hashim Thaci, të gjithë njerëzit e luftës i ka futë në polici, 8.000 për i tyrë. 8.000, dhe me thonë të gjithë, rrëdhë 14.000 për i tyre, ka nëhyrë në uniformër. Dhe kjo është suksesi, kjo nuk është sukses, kjo është, po flasim për një gjë të pakrahasushme me gjithë presioninë basisht në nërgumëtare, me gjithë ndjenjen se ne ime qëlliruar nga ta dhe nuk gudzojmë të kundërshtojmë, me gjithë presionin që ka, që ka bërë sot um, Chris Hill i sotëm, kur erdi në një kafe në Dragodan bashkë me James Rubin dhe në tha në zyren time që i goditem në bark njerës të uqëkës. Dhe e pam dhe ata do e shojnë se cila është rruga e tyre. Dhe fakti që ata kanë qene një presion tjash dhe konqën për demilitarizimin dhe këthimin e trupave sërbe në Kosovë, të regon që kjo ka qenë fitoria me madhe e kohës. E kohës. 2004, që, ose viti realisht është viti ma problematik, për asyse aty pastaj fillon fillon beteja për një Kosovë tjetër. Viti 2004 është këthesa me madhe, po shpecin ndërtimin e rrugës për shpecin e pavarsis, por një edhe procesin e decentralizimit për asyse bashkësia ndërgomtare ma nuk ishte besim të shqiptarët dhe institucionet e Kosovës ato provizore, se mund të ketë një bashkjetes pa, de pa decentralisim. Nuk ishte besime, me gjithë të bashkësia në komëtare, 4 vjetë më mrapa nga goja presidentet George Bush në kratës e Liberisës shpalli Kosovën të pavarë. Po pa nuk ishte rukë tjetë. A ishte kjoj viti më i sukseshme në Kosovës? Në 2008-a. Menoj që është uh, periuda 2000... se 2004 ta ka përsaktu 3 rrugë. Rruga e parë ka qenë Vjena, rruga e dytë uh, ka qenë pavarësia dhe largimi nga euh, pavarësia e mbikëshyrë. Se Viena sh e, e shënon rastin unik të pavarësisë e mbikëshyrë. Dhe më thanë, euh, projekti i Kajajdes. Nëse, që tash... Pas një dhe, të 2003, dhe, e, tart, në gjavët e vizit 2003... 2004. 2004 edhe ndërkomtartë u binën së bashkjetesë në nërmjetë sërve të Kosovarve nuk ka dhe pavarësia ishte rruga e vetëne. Vim të këtë 2008. Pika kulminante, Kosova është i pavarur. Nga 2008 dhe në 2018, 2019, 10 vjetë -vjet pas. Pasarës edhe se të ediramës pushtet në Tiran. Që farë ndryshoj? Që ashtë më tha që njëri që ka dretu armen sërve, ishte i gatë shmën të negocionte Për s'kishtë rrugë të tjetër, të e para punës... Ndryshime, ndryshime kufish? Jo, me heret është, s'ka lidhe ndryshime kufish me 2009-2011. Po flasht, nga 2008-2019, që farë ndryshoj, që në 2019, një rrug që kështë drejtuar armen sërve, ishte i gatshëm të lëshonë të drejtuar e Kosovës. Dhe unë po citoj vetëm gazetën më të madhe Gjermane, gazetën Bild, kur në faqen e parë të saj... Unë s'kam respekt për trakort, ta. Takort, por... Respekt e gjithë të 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 Në faqen e saj të parë, ishi në foto, një foto, e Hashim Thachit, Ramush Haradinajt, Kadri Veselit dhe Fatmir Limajt. Titulli saj ishte komandantët që bëndajnë Kosovën. Që farë i detyrojë këta njërës të negocioni me Sërbim për të po, vërruar po, po, teritorë Kosovën? Po, Ti për bëmë parantezin dhe pyqja është ka fundit të viti 2018. A të kodim, këtë 2018. O, o, Se jemi në 10 minut që në fundit për Kosovën, pasaj du të platin për Shqipërin. E para, pavarësia uh, u vendos jashta marveshës që ishte para parë, me që i sigurimit ta e vendos që Kosova tjetë i pavarë, pjesë e OKB-së tjera tjera. Dhe me qanë se shtetë e bashkurat Amerikës, respektivisht, e i dhanë një kohë bashkimit evropian, prej 6 muajsh, para se Zoti Bush të vinte të këtu, që ta regullon qështjen për asyjse pavarësia më nuk pret, enough is enough, është po ajo fjali. Ajë ja. uh, gjashtë mujsh i Evropianve ka qenë izbe. Dhe Rusia, gjithashtu, ka qenë uh, kontribusi kryesor i stopimit të pavarësisë Kosovës. Dhe meç ishte pa mundur që kjo të rrjetë për mes këshillët sigurimit, ose ne këshillën e sigurimit, atëherë njërë unilaterale, shtetë e bashkuarët Amerikës vendoshen që da shpallin pavarësi e Kosovës. Dhe i bitën i bindën disa vende që ta njojë. E si të mos ishte e rëndësishme uh, në Turqia dhe Britania. Vëtëm të ju themi shikuzëv se meritor për pavarësi e Kosovës, për mënyrën se si ka ecë rrugës, rruga diri të ajo, nuk e ka hiqë ma pak, mështëm ma shumë së uh, rëndësi, është Britania madhe. Britania Madhe, është promotori kryesor i viteve 97, 98, 99 të pavarsis, dhe pas periudës pavarsis, po ashtu, është promotori kryesor i, i shpallës saj. Um, dhe ajo që ndodhi pastaj, ishte shkputja, kur shpallë pavarsia, ishte shkputja veriv. Në më thanë, uh, ajo që kishte arritur unë miku, që banderis, jo, quëshin kalime kovitare, jo kufi në mes dhe Kosovës, u djegen, u shkatruan dhe veriu, pastaj me forcat paramilitare, u morën në kontrol dhe shteti Kosovës i ri u balavacu me dy gjëra, me festën dhe me ndarin e asaj pjesë që nuk e kontrolante. Aty i kiu, nga aty i ku miku, i në policëtanë, dhe u morën në kontrol në nga i gjithë veri ju. Por kjo nuk shi surpriz? Ishe surpriz, nuk kemi besuar që shkon deri në atë fund që do të djegen pikat kovitare dhe dhe më than, ajo që uh, kishin biseduar atë kohë gjindjic se bashku me lideret në një njerin për liderve shqiptar që të flitet për përfundimin e, e për themi konfliktit shqiptaro-serb, shqiptaro pra asyri se Serbia nas njëherë nuk ka dashë të të negociaj... Po shikojni kush ka qenë kryministra atëherë dhe në vitin kur kanë qenë gjindjiz dhe e shini, besoj që ka, ka pas negociata dhe ka pas përpjekje që të përfundoj ajo që ka ndonë në vitin 2019 të bëhet që në vitin 2002, kur ka qenë gjindjiz kryministri i shumë dhe... Po që uvra? Uvra dakë çu ky... për këtë gjë? Pikrisht për këtë gjë. Ose për atë që deklaroi se do të zgjidhet problemi Kosovës. Po jo vetëm për atë, edhe për faktin që po njërzit... Faktin që uh, edhe, edhe për faktin uvra... që e dorzoim Miloshović. Po, fakti që uh, Gjindjiç uvra. Ço so, do të kishem... për e problemit Kosovës, do të thot që pala negociatore uh, nga Tirana paska qenë korekti. korrektë. Senjose serbë do të knejnë më të marrve, nuk vrisin. ë uh nuk e di për se po flasim kur flasim për Serbin. Realisht atje janë tre grupe shoqërore të cilat ndikojnë në jetën politike atje. Domethënë është e para është kisha, e dyta është qeveritë dhe të treta janë këto familjet luftëtare. Për shumë, në atë kohë negocion të meta me Gjingjic, Gjingjic do e lipë... Nuk njep... ti the meta Gjingjic. Në thekë shiko kush ka qenë kërëministrë, ka qenë i meta, s'kam përshë pa. shien pasemrëve. Eh. Në kohën që negocion të meta me Gjingjic, Gjingjic ishte gashin për një zidhje, sërbët si që e vranë. Në kohën që negocion e dirama me Vucic... E dirama nuk ka negocion me Vucic. Vucic është, si kokra e mollës, kam shetën sërbive, rama nuk, nuk kundër Jo, jo, e para punës, momenti, kur po flasim për vitin 2002, pa? na nuk kemi qenë shteti pavarur. Na kemi pas vështërsi të ndërtimit të institucioneve. Ne kemi qenë vëtëm në fillim dhe ndërtimit administratës, policis, forcave të siguristë Kosovës, së kemi pas asgjë. Realisht, Kosova nuk ka pas asgjë. Dhe atë botë me që në diçka në nëmbrelën e Shqipërisë, dhe përse Shqipëria ka qenë shumë e varëfër, në kuptimin e infrastrukturës burokratike. Ka diçka që, që ishte e prekshme që atëherë veriu i Kosovës realisht të ta merë formën qëfare dhe që ka sëtë dorën, dorën zemër. Në gjimë një të pashtë pashtë për varësi statë nuk prisim që digjeshin pikat e konfitarë, ja. pas lagimi të unë miku dhe këtë forit, ja. situata do veri do li ashtë kontrolit. E, ju po thoni se edhe në dërgomtarët ishin të gatshëm që në 2008 në të rëguar një farashenje se janë të gatshëm të të, jo, të mëtërrojnë në veri unë? Në vitin 1999, respektivisht në vitin 2000, e kanë pas planin për ndërtimin e murit të ibrit, që e ndante veri me mur. Muri ka qenë në planin francez, me parët e qeverisë franceze. Por është e famshme video e ashim thashit në francezët në kranë në 99 të ura Po që li dhe ka jo? Po që li dhe ka jo? Fakti, fakti që nëse djitë djitë nuk, djitë nuk garanti... ju kujtohet, dhe gjo, uh, që më peka, në momentin kur në vitin 1999, kanë hy forca e këforit, ku kanë qenë të gjitha vendet, spanjol, frances, e et et tjera, et tjera, nuk është menduar për pavarësinë e Kosovë keq. në bjenë keqë. Askush s'ka menduar, askush s'ka menduar As përveç... Asi ka luftëtarët e uqëkës? Ja, jo, ja, luftëtarët e uqëkës, po se po, po vlasë për po po shqiptarët po e Kosovës, po. Askush nga ndërkomtarët nuk ka menduar që ne do të ndodhë pavarësia Kosovës. Dhe për faktin se ka qenë të atëherë, për ata që nuk e dinë, një piesë e serbëve të Kosovës, Por shkak se kanë... Unë do bëjë një pyti pak naive. Jo, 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 ka, për fatin që qe ka qanë... E qanë, kanë... Kan... Bëjë një pyti pak naive. Si ka mundë si ka shumë koqidenca? Në vitin 99, stëndonës, francesët morën pjesën e, e, e Mitrovicës. Po kjo kësijet... ka qanë debati. Prit, prit, jo, jo, pritë se deshta me ta sharu këta. Ta bëjë një pyti për të... Debati për i ta pjesë. zonave të këforit. Po, po si ka mundë si që francesët, aty ku francesët morën për Sipër, ruatin e, e paqës në Kosovë, ishte Mitrovica, ku rëzikohet ndaj. Pikrisht aty gjende me francesët si garant ndaj qëtëtarëve të Kosovës Hashim Thashi, dhe pikri që një të përsendash në 2019-ën, kur u diskutua korektimi kufive ose ndare e Kosovës si që të mine, sërë ishë është protagonisë të zotit Thashi. Pse ka shumë koqidenca? Frances, Thashi... Po cilat janë, janë koqidenca? Në shumë kufive... Po cilat janë koqidenca? Në, 2019 Nësë nënta me sotin thashtet e francesët në veri dhe 2019 me edhe në Kosovës pa u që kënë... Nuk kam asë dushim për Jo, po jo, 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 pa u që kënë, kontestimi i Serbiz në Kosovë ka qenë formal. E vërtet. Me u që kënë, kontes kontestimi i Serbiz ishte real po, dhe Serbia pa kjetë, iku. Pa kjetë. Dhe njeri u i cili, ose njerëzit të cilet e larguan Serbiz nga Kosova, ose bën që ata të largohen, ma mirë të themi, tjemi të temi sakt, si është e mundur që në një moment caktuar, pas kanë bashkëpunuar që ne që veriju në Kosovës tja japit. Jo, jo un po e ne kemi qenë të pa fëqeshëm të arruajnë. A ishtë ashim në 2019 i gatshëm për korektimin e kofive? Po, vetëm po i harron që ka ndollë 2011-2018. Jemi në 2019. 2000, po pse 2019? A ishtë, A ishtë gatshëm? Ashtë ashtë i gatshëm? Ashim thaqin e provoj dialog, e provoj asociacionin, e provoj e, të gjitha në gjatë kësaj periude të ri 4 formacione politike. Ramo Sharadinaj, Albin Kurti, Fatmir Limaj dhe një pjesë e LDK-s duke përfshi Vjosa Osmanin kanë bërë gjithë që tashkatrojnë boshët i LDK PDK. Pra syse për një kod, kod gjatë e dominuan jetën politike. E dominuan jetën politike, po e dominuan edhe për një arsye se dy formacionet politike njeri i Ibrahim Rgovës dhe tjetëri ju që kësë, realisht duhet të përfundonin procesin politik të Kosovës. Dhe nuk ka rritën për asy se lindën forca të reja të cilët e kontestu në autoritetin e tyre. Dhe kur e kontestu në autoritetin e tyre, atëherë këta ishin të pa fuqishëm. Por me ndonin që fuqia e tyra... Një autoritet kontestu në rrasë e shtë i kontestushëm. Në qofë se baza Opo, kontestimit nuk qëndonë, jo jo, autoritetin një... nuk... Jo, në, jo, jo, edhe nëse existën baza kontestimit, nëse autoritetet janë forta dhe binëse, ata e fitojnë betejen. Por, realisht, e kanë qmuar mëte për sësat që duhet e vetën në projektin e tyre politik, dhe nuk kanë besuar që rezistenca do tjeta që madhe. Dhe rezistenca ka qenë edhe mranda partijisë demokratike, e qartë, Zotin Veseli, pasta ishë bashkë të e tië, Uh, Ramush Radina jo no, dhe Fatme Limaj. Në nënkërtaj e PDK, zëtë që kanë parë një intervjistë ti që ka kategorikisht kërëkish kundër. Po, pa, jo, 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 kanë qenë kundër një pjesë tyre. Dhe fakti që pafuqia e Zotit Thaci, në vitin 2017, kur del në parlament, edhe thot që asociacioni për mua ka marrë fund. Kur që dërgoj Hashim Thaci në hagë? Më... Jemi këtu diskutimit për 2019 -në, apo ishte e, e para vendosë? A ja, ndikua qen... në diskutimin për ndarën e Kosovës? Jo, ja, unë menoj që uh, kontestimi gjukatës speciale ka qenë um, um, jo nga aj, po procesi kontestimit të gjukatës speciale ka qenë uh, fundamental. Këra që në arsyja që... Unë menoj ka që djur... arsyja kryesore është kontestimi gjukatës speciale, edhe pse aj ka kontribuar që aj të unë edhe sot mendoj që është gabuar, për arsyjse shumë ma mirë, si kur të ndërtoni ndërton në të kombët e bashkura, për asy se do të bënin betej kunder tyre. Po kur e me lënë vetë, edhe demonstrimi, edhe beteja, është e vështirë. Dhe sot mendoj që unë e ka qenë, kam qenë kundrështari mëj madh i gjukatës speciale, kam bët gjithë shka që aja mos ndollë, dhe më thënë kam do ide idejë pse duhet që duhet gjukatës speciale, ose dëvëtohet kundrësaj në parlament, dhe nuk ka pas gudzim për këtë. Dukë se gjitha betejat në Kosovë, personalisht i keni humor. Keni bërë që mos mos nërtojë, asni bëtë, asni, asni bëtë, jo, jo. Keni bërë që mos për korektivë në kufive nuk kanë ndodhur. Aty ty ku keni qenë vetë prezent që keni thënë, unë e di, unë kam qenë dhe akord, unë jam, jam për këtë qeshtje. Po të mora dy raste. A ka baton haqiu ndo një qeshtje që kam brojtë për publikisht në portë në Kosovën që ka fituar? Po, që u që këja lufta lufta, unë um, mendoj që pa një grup... Ata ka kanë bëtë shdo shqiptarë. Jo, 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 ande, jo ande, keni ande, gabim, ande. gabim gabim, gjdo shqiptarë, kryshtit jam nuk e ka nuk e ka shkre pas një plion, nëse se din. Vetëm një 0.8% ka luftu. Në Prishtin? Jo, jo, në kejtë Kosovën. 1% nuk e ka arrit numri luftarëve. Dhe për me mbrojtu që kënë është dash me pas kalqë. Pra, ju po thoni vetëm 1 e 1%. një e Kosovare ka luftuar... Ma pak se Ma pak se Dhe pisa tjetër e kanë braktisur Kosovën? Po, një, një pikë 2 milion. Shë të kratë të forës kjo? Po, fakë. Sepse të pak në Shqipëri në <coughs> kurora e patriotizmit dhe e qëndresës është është Kosovë. Dhe kur, <coughs> shqiptar Kosovës, kur vjen një Shqiptarë e Kosovës, Shqiptarë e Kosovës dhe ju të thotë Shqiptarëve në Tiranë, se asë një përqind e Kosovarëve nuk e kanë përkraur luftën, në qofës është e vërtetë, është pak shqiptarë. Unë e nuk e ka përkraur luftën? Po qëfar thashë? Unë e thash, nuk kanë luftuar dhe kanik të gjithë meshkujt ka i kam pa më, më se sa se ka dezertim ka dezertuar, dezertuar po 1.2 milion ka në ardhë në Macedoni dhe në Shqipëri Për që e fundet për Kosovën, qëfar do të ndohë? Jo, do të nuk mund të mbetet kështu. Kur unë e 0.8%, 0.7%, dhe kur ti e bëni pytje e cila është pytje gjysë, gjysë makozuse, të cila janë gjera që unë i përkraur dhe kanë fituar, janë në burë me ato që kanë bërë për gjukatën speciale. Konstatim me akuzën ndryshojnë. Jo, jo. Unë bërë një konstatim. Qësë është i pas akt, mund të për... pak... Jo, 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 unë e thash. Ajo që kanë bërë për luften, nuk për sëritet ma. Një herë të vjenë rastit të tjetë. Dhe ato janë shkrimet, tituj dhe veprime konkrete. Në qëfë se do kështë Mitrovica nevojë në për luft, do kështë e Kosova nevojë për luft Mitrovica, nuk do e bëjën sërish? Kush? Ju. Unë do e bëja uh, prapë, po prapë do ishim po aq pak, sa so kemi qenë në natë, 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 Unë nuk besoj në njerëzit që cilët kanë retorikë patriotike, pra në syse jam i shgjënyrë nga ajo, dhe atë që kam përjetuar pas luftës, është të gjitha ta të cilët janë ekspozuar me fjallohër patriotit. Ata kanë që njëzit matë pagodzim shumë të kohës, Historia edhe gjith... kanë ikur. Historia e gjithë botës ka tërguar se kur patriotet <coughs> lusëtarët pasuron, e kanë shumë vështirë të jetë gashin për të bërë sërish rishë lukë dhe përqenë së rishë. Naturisht, po ka një, një generalë të rejë që e bënë atë punë. A ka Kosova pas një fashgënimi që mund të ketë nga ishë dritu së të uqë kësë, të, kës, të cilët sot mund të kënë vështirë të këtë në të bënë së rishë patriot A ka Kosova një gjenerat të që mund të ishte gashme të lufton të përmi të rëvitë? Unë mendoj që ka vullnetare ande, të cilët e mbrojnë e mbrojnë në Kosovën, por ajo që mund të them është që nuk duhet të përsëritit ajo që është përsërit 98-99, pra nësë që është e pa përsërit shme para. A dyta, tash kemi institucionet dhe institucionet e, që janë FSK-ja dhe policia, uh, nuk duhet talen që poli Kosovës të jetë në mëshirën e asaj që farë ka qenë vitin 1998-1999. Ne kemi qenë të pambrojtur, ne kemi qenë të vdekur që ecnim, dhe kemi, muj, kemi mundur të vdesim në gjithë moment, dhe prashqyse s'kemi pasur mbrojtjen nga askush, dhe dyta kemi qenë në mëshirën e një kriminelli, apo një paramilitari, apo një ushtari sërbi cili ka mundur të bëjë se cilin veprim, pa pasdrojen se mund të sulmojnë nga dikush. Pytja e fundit për, për Kosovën, qëfar do të ndodhë me veju në Kosovët si pas baton haqyve? Unë e kam thënë që dhe kam bindje. Kur dy kombët nuk janë të gatshme që të bashkjetojnë, atër do të gjenë një gjuhë tjetër. Dhe cila është gjuhë tjetër? është ajo që e ndërtojnë të dyja palet. Dhe nëse të dyja palet, edhe shqiptarët edhe serbet, shqiptarët e Kosovës dhe serbet, e ndërtojnë gjuhën që mund të merin vesh për një pace a fatë gjate, unë jam që a, veriju i Kosovës pa Mitrovicën. Pa Mitrovicën e veriju, pra syu se Mitrovicën Uh, veriut mer, meret si komun shumë von, tash së voni. Uh, m, ta arim pacen me në këtë menyrë. Gjdo gjë që, që në qënë e luft, të më thënë, vim të negocimi i kësaj që po flasune. Dhe nëse vim të këj negocim, pas gjdo konflikti, cili është kuptimi, që ne ata pak sërb 20.000-24.000, ti mbajnë branda. Nuk jeni ma për luft. Jo. A Do a, e fatali, të fatale për luft. Edhe baton hajgjiu të patriotët të pasurura, që në nësët e të, të gati për luft, pa natën në kra, dhe pa, pa u shtritë Kosovës, së so që i kemi gjitha, nuk jeni gati për luft. E para unë nuk jemi pasur. Jo, flasë, por edhe sa nësë në nëndë nuk jeni. Jo, po kam 32 vjetë në profesion, dhe me 32 vjetë profesion jam e, një ma i varfur ma i varfur se sa se cili i cili është uh, kolegu juve jo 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 kolegu se cili që e bë një purë të rëndom unë jam një prej njerëzve modest ku ras një herë me gjithë që i kam pas miq s'kam ma ras tender nuk i kam lutur për as tender nuk i kam lutur për as një dim edhe pse e bëj shumë mirë punën e pjarit edhe e bëj me kualitetin maksimal, as njëherë nuk ka marë të nderë për tja botë pjarën qeveris, as uh, një ministri. Kjo është e sigur. Une pare, nga shteti nuk ka marë as njëherë. Pra, edhe në qovë se kanë një ndarët të, të një pjeset të vërreut, mm -hmm. ju nuk jeni va për luftë. Jo. Nuk ja vlenë, për asu se vim në një pozicion, në gjokë krenën aria shtetërore dhe, dhe ndoset nga qeveritarët. <clears throat> dhe Nëse vendosin nga qeveritarët, atëherë po themi që ata vendosin për lufta pache. Në qëfë se Albin Kur gjë që ai nuk do të bëjt paktën, kjo është ai që farë njofi mësot, ka e klarohet dhe, dhe në emision të, kundë, të këtë intervjisa fund që ka pas, so nuk jam nga ta, nuk jam uh, aj zëmërgjër dhe aj shtrim sa të falë të Kosovë. Por që së Albin Kurti vendos që për hirtë stabilitetit të lëshojë një pjesë të, të kësaj pjesë që ju po thonë drejt Kosovës. Jo të lëshoj. Nëse gjithë shka jo arrijet, në, arrijet me marveshë. Nëse gjithë shka arrijet me marveshë. Që marveshë a vitit 2017-2018, që prësheva dhe Bujanovci, të hytë të bëhen pjesë e Kosovës. Dhe ato tri komuna sërpe, të shkojnë atje, unë dhe përkraja Albin Kurtin pa asë hezitim. Rama, Buqic, apo thaci, e hodhen i denë Mendoj që nuk kam të drejt për asë e hupi besimin um, që të flasë hapur. Mos më toni se këni që ju. Jo, jo, s'ka lidhë. A një e nga të rrët. Jo, e unë dhe thash, mu ma japin e puletat ma shumë sa që kam nevoj. A tërt, rama, thash, Mos haroni, një njeri që është jashtë ta për nuk vendosë asë gjë. Sigurisht, sigurisht. Por, por mund të ketë ndikim... Që, I det ka vetë. I që i të shkojnë dheri aty. A ishte ideja juaja? Jo. E thacit? Jo. E ramës? Rama nuk besoj që... Se ka i Jo, ja, nuk besoj që ka pas fuqin të di se që është veriju në atë ko. Rama e kam super për veriju në mavon. Mendoj që edhe Berisha në 2004 në Stambol uh, ka folë për shkurat dhe ike në tyre. Besoj që e dini këtë po. Nuk është që dikush nga politikanet shqiptar nuk ka përmendur këtë. Do t'a apysë. Pyte, do publikisht. edhe në konferencën e Stambolit, thuj, a ke pas një mendim t'il? Do t'a apysë publikisht. E, jo, publikisht s'ke nevoj, jo, publikisht. por nuk ka lider i cili e don këtë vend, e don Kosovën, që e qënë vendin në luft për tri komunat, për Zveçanin, Leposavicin, edhe Zumin Bëtokën. Do t'ishtë e qmendori. Nuk do, ka, nuk do e konsideroja lider normal, që e qënë në luft nëse duhet këtë një marveshje për ato tri komuna dhe futin. Dhe me ndoni se se dhja e, e jep një marveshje për të tre komuna? Unë nuk e di, për të duhet luftohet. Unë e di që në vitin 2019, në 2018 po, ka një qenë, luft, qenë shumë afer, ka qenë jate. shumë afer, a? Luft, për të duhet luftohet. Për qëka duhet luftohet? Po në qëse duhet luftohet, ish se ishë pëse duhet i jave? Për qëka duhet luftohet? Ja, po të thamë, qëa do të të lufta? lufta do të thot që uh, nisët e pesë mi sërbë, sa janë anej, do të largohen në momentin kur uh, luftohet, edhe nese Kosova fiton luftën. Dhe do e kishim një teritor të zbrazët nëse do të fitonim luftën. Po, edhe e me shqiptarë. Po, nuk është që mbushet tuk, me shqiptarë. Shqiptar në gjitha anketat ose sondajet që i kam bërë qim. 99... Nuk më rrët kobi me sëndashe. Jo, jo, përta thëm një fakt. 99.5% e shqiptarve që jetojnë në këtë pjesën këne. Kur nuk kanë qenë në tri komunat që jenë banuara me sërbë. Nuk ka shqiptarë që kanë qenë kurë në përmes, s'kanë qenë kurë në nërsek, do të gjëkjë. Jo, jo, do të falin. Nëse s'kanë qenë nërsek, kanë qenë, në kan qenë fëqinjet. Dakor, dakor. Njerëzit e mitrovizës nuk dalin kurë anej. Më të keshë kesh, më të e përsi Shqiptar në shqiptarëve që s'kanë qenë kurë në nërsek. Tu a japim grekve. Nuk është kërë logika. Po, më po flasë. Cila është logika... Dhe është borë rruga komit këtë pas vrejus, në 1% që s'kanë shkejt në bregdetit, që farë të bëhen? Jim, jo, ajo është tjetër sen, ajo është, jo po vlasim për një situatë tjetër, jo, jo po vlasim për një situatë tjetër nëse ty 25.000 banorë, të verivët ta bëjnë sistemin dy dhëmbës. Se sistemi jonë vëtëm parlamentarve që më, se nuk quët dy dhëmbës. Se është vendosin minoritetet respektivisht sërbet për të armen, për investimet, për Kosovën Evropiane, për bashkimin me Shqipërinë, se ata vendosin për, për qeshtet të cilat kanë bëjnë për të ardhme tonë. Dhe ajo është e rëzikshme për Kosovën. Nuk është, nuk janë të rëzikshme në, në, i humbim apo jo atë tri komunat dhe, e dhe një marim për shemë në dhe bëjnë në A ka qenë në, në dinin tuaj, të uaj Hashim Thaci i shantajushëm nga Serbët apo nga dikush tjetër? Jo, fare. Hashim Thaci është i pa shantajushëm nga Serbët si dëmos. Nga Serbët si dëmos. Dhe tash mund ta... A shimta që është, dhe u që këja është stigmatizuar nga eksponentët Jugoslavë në Kosovë të parët, të cilët realisht e, ke, e kanë ekspozuar gjuhën, gjuhën e tyre, kunder tyre, kanë qenë ata. Dhe është për të ardhur keqë. Normalisht, edhe një piesë atyre, të cilët kanë qenë piesë Lidhës Demokratikët Kosovës, dosjat cilët vësot edhe në gjukatën speciali. Ju jeton një mes Prishtinës dhe Tiranës, po ajsa aktiv në Prishtinë keni qenë dhe në Tiranë. Do të kemi një afsirë publicitarë dhe uroj, dret dret, në pjesë e dytë do të ju pysë për Shqipërinë dhe urojë keni kaq i drejtë për drejtë sa që ishën dhe për Prishtinë. Asë një dilemë se kam. Shkojmë në publicitetë dhe këthejmë i flasëm zotin Baton Hagjiu për Edi Ramen, Ilir Metën dhe Sali Berisha.